ka rezultuar pozitiv me korona dhe është dashur të qëndroj 14 ditë izoluar, por kryetari i Kumanovës Maksim Dimitrievski nuk ka duruar. Duke mos i besuar testet e Ministrisë së Shëndetësisë, Tika Sterë, të cilën e udhëheqë partia e tij, ka shkuar edhe në dy spitale tjera në Shkup për të ritestuar, ku ka dalë se është negativ ndaj COVID-19. Nga inspektorati sanitar dhe shëndetësor thonë se pacienti që ishte në izolim nuk guxon të dalë nga shtëpia, përveç se nëse i përkeqësohet gjendja. Kjo nuk kupton që Dimitrievski ka thyer protokolin. E drejtoresha e inspektoratit shëndetësor Irina Sotirova Buhova tha se ka nisur mbikëqyrje ndaj institucioneve shëndetësore të cilat janë përfshirë në rrugtimin e Dimitrievskit deri në Shkup. Protokollët e lëkuvanje në Protokolli i mjekimit të personave COVID pozitiv, të cilët me vendim të inspektoratit sanitar dhe shëndetësor janë vendosur në izolim shtëpiak, është i qartë dhe preciz. Nuk mund të ndërpritet procedura derisa nuk përfundon vendimi. Personi që ka marrë vendim nga inspektorati shëndetësor qëndron në izolim shtëpiak derisa nuk kalojnë 14 ditë, e atëherë mund të nisë procesi i testimit nëse ka rezultate negativ ose pozitiv. Dimitrievski nuk u deklarua para kamerës dhe nuk sqaron se përse është testuar në klinika private, por tha se ka respektuar të gjitha protokollet shëndetësore dhe është në komunikim të vazhdueshëm me mjekun AM. Ndonë se mbërëm kërkoj që t'i ndërpritet izolimi ati dhe familjes së ti, sot tha se do të vazhdoj të qëndroj në shtëpi edhe një javë. E në lidhje me rezultatet e ndryshme të cilat nuk korespondojnë nga Instituti për Shëndet Publik, të cilat janë përgjegjës për rezultatet e COVID-19, për televizionin 21 thonë se nuk bëhet fjalë për asnjë gabim. Diferenca mes testit të parë që instituti ka realizuar dhe laboratore tjera është 10 ditë. Nëse tani pacienti ka dalë negativ, kjo nuk hedh poshtë rezultatet tona se ka qenë pozitiv. Testimi që është bërë në laborator tjetër pas 10 ditësh më 22 prill, i cili ka rezultuar negativ, nuk hedh poshtë testin e mëparshëm të realizuar në laboratorin tonë. Kjo nuk kupton rrjedhën e natyrës së infeksionit dhe sekretari është bërë negativ më 22 prill. Kujtojmë që me datë 16 prill, kryetari i Kumanovësve deklaroi se është pozitiv me koronavirus, e kjo pasi mëngjesin e po kësaj date i kishin arritur rezultatet e bëra nga Qendra për Shëndet Publik Kumanov. Megjithatë, një ditë para se të kuptoj rezultatin, më 15 prill, në vizitë në shtabin e krizës në Kumanov, kishin qëndruar kryeministri teknik Oliver Spasovski bashkë me zëvendësin e tij Bujar Osmani si dhe ministrat Arber Ademi e Venko Filipçe. Të gjithë funksionarët e qeveritar janë testuar dhe kanë rezultuar negativ ndaj COVID-19, por do të vijojnë në izolim edhe një javë sipas protokollit shëndetësor.